Harmonitë e njyrave Në këtë video do të shpjegojmë 6 skema kryesore të harmonisë apo kordave të njyrave. Skema e njyrave plotësuese Njyra të cilat gjenë në skajet e kundërta ta për bal tyre, në roton e njyrave, shuen plotësuese. Për shembul e kuqe dhe e gjelbra. Kontrasti i fort i njyrave plotësuese kryon një paracitje shumë të ndezur, dhe veçanërisht në rrasët kërpërtoret me gjithë forcën e ndryqimit të tyre. Kjo kërkon që në industrin hoteliere, një skemë tillë të menaxhohet mirë në mënyrë që kombinimet e tilla mos të bëhen të lodhshme për syrin. Megjithatë, nëse synimi juaj është të rishtin vëmendjen e klientëve potencial, për zgjedhja e ngjyrave me kontrast të fortë mund të ishte e duhur për ju. Skema analoge e ngjyrave. Në këtë skemë përdoren kombinime ngjyrash që gjenden pranë njëra tjetrës në rrotë. Përgjithsisht, ato gjenerojnë kombinime interesante, me nuancët të pranueshme dhe që janë që të cua se për syrin. Skemat analoge të kombinimit të ngjyrave janë gjiresisht të përhapurën në naturë, harmonioze dhe të këndshme për syrin. Kur këto gjyra përdore për arredim, është të përshtachme që ato të shqyrohen me kontraste për të thyrë monotonin e vazhdimësisë në nuancave në këtë skem. Për zgjit një ngjyrë që të jetë ose dominuese, ose mbështetëse vazhdimësisë të tyre. Zakonisht është e këshilueshme të përdoret si shëqyruese në e bardhë, e zezë ose ajo gri. Skema triadike e njyreve Një skema t'il njyre është përbët nga kombinimi njyreve që janë të barës lërguar andër tyre në rotën e njyreve. Zakonisht, skema të t'ila kombinimesh janë mjaftë të gjalla edhe nëse përdojnë njyre të ftota apo versionet të zbeta të tyre. Kur vendosin të përdojnë një skema triadike dekorimi, duhet të të regoni kujdes pasi këto ngjyra duhet të balancohen. Lejoni një ngjyrë të dominojë mbi dy të tjerat për të përftuar theks. Skema ndarje plotësuese e ngjyrave. Kjo skemë përfaqëson një variacion të asaj plotësueses. Përveç përdorimit të një ngjyre bazë, kjo skemë plotësohet edhe nga dy ngjyra sekondare apo terciare që gjenden pranë njëra tjetrës. Kjo skemë ngjyrash ka të njëjtin kontrast të fortë vizual sikurse skema plotësuese, por përmban më pak tension. Zakonisht, Një skemë e tillë është një zgjedhje mirë për fillestarët, sepse është dhe për të të ruar. Skema 4 e vështirë për t'u ngatëruar. Skema katërkëndore e ngjyrave. Kjo skemë ngjyrash e njohur si katërkëndore apo tetradike përdor katër ngjyra të ndryshme të organizuara në dy çifte të kategorisë së skemës plotësuese. Avantazhi i kësaj skeme është se ofron një bazë të gjerë mundësish dhe kombinimesh, duke krijuar një varietet të gjerë. Skema tetradike funksionon më mirë në rast se i lejon njërës për njërave të jetë më dominante krasuar me të tjerat. Duke qënë se kjo skemë përgjësish kombinon njërët e ngrota më ato të ftota, është e rëndësishme që të gjendet një balancë në tyre në dizajnin e përdorur. Skema katërore e njërave Kjo skemë është njashme të njashme më ato katër këndore, por se si cila njërë është e bëras lërguar nga tjetra. Zakonisht një skemet jilë është e preferueshme në rastet kur njëra nga njërat është dominuese në raport me të tjerat në këtë skem i duhen kushtuar rëndësi edhe balancës nërmjet gjyrave të ngrohta dhe atyre të ftohta.